Që është e njarë e tokës, Briciapi, Demi dhe Virgjeresha do të kenë gjithë shansen të përfitojnë nga kalimi i saj në shenjën e Briciapit. Dhe madje, një ditë shumë e mirë ku mund të përfitojnë shenjat e tokës, do të jetë e diela dhe e hëna, ku afërdita bën një lidhje harmonike shumë të mirë me Demin, por një lidhje gjashkëndshe dhe me Saturnin tek peshqit, pra bisedat, zhvillimet ekonomike, negociatat, ato që do bizetojmë të hënën, të dielën dhe të hënën, do të kenë një vlerë dhe do të kenë një bazë.